leșnave Dice Përshëndetje dhe mirë se vini në Çamiko, një emision, një podcast i cili u krijua për kulturën, trashëgiminë dhe gjithçka që na kanë lënë të parët tanë. Pa diskutim, jam shumë e nderuar që të jem sot për vizitë në shtëpinë e të madhit Çaban Zeneli. Faleminderit shumë që na keni pritur, edhe që do na zbuloni shumë çka nga ajo magjia që ju rrethon gjithmonë, edhe që ne duam ta takojmë sa herë. Së pari më lejoni të falenderoj me gjithë zemër. Juve që marrët rrugën nga Tirana dhe këtu, por unë mendoj se s'është larg për Çamrinë. Absolutisht. 100 kilometra për Çamrinë se janë gjithë. Për Çamrinë duhet të udhëtosh me mira kilometra, se Çamria është pjesa gjeografike më e bukur e Shqipërisë. Kush e ka parë, e ka vizituar, besoj se ka ikur me i ngopur me gjithat bregdet mrekullueshëm që ka treva e Çamrisë. Juve kështu ja u rrëfenin të parët tuaj? Si ja u tregon Çamrinë? E vërtet është, po njëherë unë doja thash, kur shikoj djemë dhe vajzat të moshës tuaj, mua më bëhet zemra mal. Unë jam shumë i lumtur që kam përfaqësuar në gjitha skenat e Europës e të botës këngën çame, kulturën çame. Është një kulturë e pa diskutueshme nga më të vjetrat dhe pellazgjishës. Dhe po aq sa i lumtur jam që kam përfaqësuar, jam edhe i dëshpëruar që s'kam një trashëgimni, një djalë të ri ose një vajzë të re, po më shumë djalë se polifonia i shkon më shumë burrave. Dhe që ta trashëgonte këtë se nesër pas nesër unë do iki nga kjo botë dhe do më vi shumë keq që do iki me kokë më janë. Si e kuptuat ju? Keni filluar të këndoni që kur bashkoheshit me familjarët, çfarë ndodhte që e kuptuat që... Unë isha shumë i vogël sa nuk më begenise njeri për të bërë shoqëri me burra të rënd Çamiko. Kur venin dasma, më para bëshin dasmat me tendë. Jo si sot me lokale kështu, po me tendë, për jashtë, në natyrë. No, borët e shtetit. Edhe unë rrije ma tanë tendës, se s'më qase njeri, të parët tanë kanë kënduar shumë bukur. Dhe kur dëgjoj ata që këndonin, që ja menin, njeri e merte, tjetëri e priste, dhe ajo i suanën sinfonit plot, mua më tërhoqi shumë. Kurse më tërhoqi më ma gjepsi. Dhe kur ata pushonin, unë imitoja këngë nga jashtë. Ti merje më të mirë ata atyre? Po, nga jashtë, pa i parë unë ata. Pa i parë. Ata queshin burra të rëndë, ata që këndonin kaq bukur, edhe vallëzonin aq bukur. Queshin, do me thënë, si ta them, çmoheshin si gjëja më e lartë e shoqërisë. Një lloj parie. Një lloj parie. Tani kjo pari mua më futi në mezin e tyre. Dhe unë ç'bëra? Unë merja më të bukurën e tyre, po më e bukur e tyre ishte që në Çamri këndoheshin disa lloj këngësh, që quhet kënga Kastrioçi, që është baza një. Kastrioçja është shtrirë, e si puna sa e varkës që lundron në valë të buta, detit, edhe që ka ato hedhjet kështu, ashtu është edhe kënga me nuancat e veta. Për shembull, siç është kënga Ulu mal të shoh Kastrin, të shoh bellat në korrin, për të i malit në një brinjë, atje ku keshën shtëpinë. Doni të fusni kolonën zanore të vogël? Po shumë pak, se nuk dua që të mundohesh. Po. Nuk dua. Atëre fillohesh kënga kur e këndonin të parë. Që ja merrin ata ja bën. Hajde ore ulu mal të shoh Kastrin, ore të shoh bella ane kurin. Ai që ai dhe. Hajde ore ne kurin. Të duke i vete sigurisht në qellin 7 kur këndoja këtë këngë. Princi austriak
më ftoi mua, ndasëm që e martova me këngën Ullumal Shokastrin. Se princi Austrijak e ka marrë gruan nga totojt e Gjirokastës. Dhe faktikisht, kur dhash në Mozart këtë këngë, ata u ngritën gjithë Mozartin këngë, mos ashtë qapat në këta. Se kuptova që do u pëlqente kaq shumë. Ishte veçantë. Gjithë ishte veçantë. Edhe më thot, ç'a do të thot kjo këngë? Edhe unë me qetësinë time, si më karakterizon, i thash, kjo nuk do të thot as më shumë, as më pak, thash, kjo është tamam si ngjarja e princesës Isis. Po. Ade more ne ku kanë mërzinë, Ade more mërzinë. Duke u rritur, dëgjova Refat Sulejmanin që bëri Sulejmezani. Të madhe Refat Sulejmani, kolegun tim. Malevile, ahisi çelvan hari. Haydi haydi, hisi çelvan hari. Hisi çelvan harile, për të shkretën pajgori. Aman aman, për të shkretën pajgori. Moj pajgori. Në festivalin i Beratit u bë doli çamëria 3 vete. Po. Dhe unë si gjithmonë që duke patur respekt për Refat Sulejmanin, do marri çmim Refati, jo unë. Mirë po mora mu, ngelli Refat. Me një këngë që se unë i bëj vetë këngën. As me jep dilbit moj nanë të shoqa manin të shkoj djelë tanë nane valë mos vinë, janë e gvin djelë tanë hypër në kuajlë, në kalë të bardë moj nane djallin të kanavrar, po ti moj nane djallin mos e klaj, se djalli ra për vatanë. Jo ishe kohë e reprezalis. E marrë çmim të dytë në Festival Beratit. Këtu më zbuloi profesor Bernardo, muzikolog Bernard Lartot Jacob në Franca. A i thosh, unë jam Franco Çam, mu më qunde vlla. A i ka regjistruar diçka dhe e di që e ka vënë në Radio Paris Po, pas shumë vitesh? A i e këndonte këngën Çam e sigurisht e Çam. Vërtet. Po, kur ka arë që të më kërkon të mua, francezi e ti u i thaj. Pa ditë bësheti, i këputi një e i më mirë nga ne Çam tishë. Edhe mbusha tavolinë plot, unë thashun, ja filluam këngën, se e dinte këngën kështu e i fje për pe, ma i dhe i këngën. E pas 7 mitë e morë të veç tash, unë këndon francezi s'këndon një jytër. Se s'këndojnë do të në këtë formë, po kështë muzikolog. Edhe bëra mik, nuk e lash në hotel, erdi këtu dhe ka dhomën e ti, tani ka vdekur e ndjes pas diqe vjetë. A i më dha një suport shumë të madhë. A i këngën shqiptare në përgjithësi, ishte muzikolog. Po. Por këngën Çam dhe në veçanti e kishte mbi të gjitha. Kur njëra martin e trete, që lua vrame të vërtet. Po e bëre vetë këngën, kënga hynë në të gjitha qilizat e trupit tënë, e në memorien tënde dhe ti shkëlqen. Ndërsa këngën që e merë me poezi, kur nuk të vjen, nuk e shpret dot në ato nivellet larta. Cila është një nga këngët që ti e do më shumë se të tjera? Një krijim që ke thënë nuk ka mundësi, si e bëra unë këtë? Me thënë të drejtën, lumëturin edhe pse është qik melankholike kështu, lumëturin e gjejtë e polifonia. E kënga me Feretën e me Sandri Gjokon është rock në polifoni. Po prapë në skandal nga bërthama, kanë fillu me kabat madhe, me kabat nga labrije madhe, po kush i bëndot kabat, imitoj. Sepse ja bën karaneta për shembull, duhet ta bësh me zë.
Edhe unë zgjodha këtë. Zaharka dhe leshëra verdh, ti që di më ranë, në shpel, mos... Më së mundoh shumë. Në fakt do ta bëja për Rozana Radin. Merr telefon Rozana e thot, do më bësh një këngë mua? Po çiso je do me vajzë thash? Po hip hop tha. Çiso je ti thash? Bjonde ka lesh bjonde tha. Bjonde me lesh verdhë thash, ne? Me lesh verdhë. E mirë thash. Zarka dhe leshëra verdhë ti që di më në shpellë mos më folmi me njeri. Aq më keq me çobani. As fola as ku vendova mora thomi da beshti thash. Asaj. Ajo kënaqja shmase, dhe do ta bëja për Rozanën, do ta bëja bashkë me Rozanën. Por pas një 2-3 orë me Petri Bozo. Unë me Petrin kisha bërë Miss Globit e tjera. Po. Më tha mua, o gjigant më tha mua, urdhoj thash unë maestro. Kemi Miss Globin? Po mirë thash unë, ku? Butrin. Djalesh plakut mere thash unë. Është jot jam tha mua. Dëgjoj këtë thash. Edhe fillova në Butrin. Butrini tempull lëshësie. Magjik është. Është magjike, edhe unë fillova. Harrove Rozana. Po është madhështore kjo. Edhe duke thënë unë, sa harka dhe leshëra verdh, melodia, ka banga bërje madhe. Hidhet me Farete, hidhet Sandri Gjoka, hidhet mund. Arri kulmin, unë i them, edhe na për male aman, ombi koni spol, hajde dhe jam komis, unë aman e vështroj. Unë nuk vështroj dhe të atje, po ishte ideja. Unë të gënjej tot, unë jam jot. Feretja, Shkodrancë, Sandri Gjoka Verior, si që është ai nga Mirdita, unë nga Çamëria, do me dhe e gjithë Shqipëria i këndon dhe Çamërisë. Do me dhe mori një ideja ishe brillante. Shumë e bukur. Këtu patin që konflikt. Më tha, Petri, kjo është e rëndë. I thashëm, po svure këta nuk ve atë të parën. Edhe çalon këngët. Misi grek iku. Po iku misi, po ikun 30.000 euro. Që i feson dhe misi grek. Se bëm provën generale ne, u mblot të një haja, ati është bërë nami. Iku misi grek edhe na prene dhe skenën. Dhe me drasa ishte skena. Mirë po skenën e njitën ata, pasaj 30.000 euro që në pagoj Tahir Muadini. Faktikisht, partine kishe Tahir Muadini atë. Dikush e quen kulmin këtë, të karierës time. Po sepse është edhe marketuar edhe ka pak spektakl. Por unë nuk e quaj kulm. Kush është kulmi? Kulmi është polifonia. Kush është ajo që ju pëlqen juve? Kulmi është polifonia. Është një këngë që thot lule mojti shaj veten. Pse më lule more burr mitro çaren? I thot ajo, u se desha po me dhan Gjo Angjeli me Thoman. Se ishe vajzë shumë e bukur edhe donte një musliman. Musliman me musliman. Mirë po, ne atje kemi jetuar edhe me të krishterë. Edhe punët beshin me. U se desha po me dhan Gjo Angjeli me Thoman. Ai i thot, Gjo Angjeli mos pash një honë pëse i dhe lulles burr mitron. Ai Gjo Angjeli si avari fare këtit muslimane dhe tha, lule moj mitro ishi mirë. Me mitro ndërshosh zojin, do bish jetë plot lumëturi. E fakt ashtu jetoj ajo. Se unë që isha në atë kohë, që pashat episod. Kënga është e goditur, ka fabul. Dhe këtu shkëlqejon, kur e kam bërë festival Gjirokasas unë... Po si i gjen fabulat? Kam qenë një nga kolumtusit më të vjetër të këngve. Edhe i them, ku ka pleq, i nga smoj vetëm. Të regojnë historitë të ta. Ai më jep kaq material më. Për shembull një plak sëshme ai, sa arve e këndoj Kastrin, unë ai tak më tha mua, janë dije i këtu më tha mua, qam që puro. Urdoj thash. Dije këtë këngë tha. Doli djeli anë e mban tha. Doli buçka zonjë të mblidh duhan. Duhani ish flet e harrova më tha. S'ka nevojë ka i duhani thash.
Pasaj e bëra vetëm. Po fabulin e mora unë. Edhe e qëndisa e bëra Kastrioqe. Prapë dhe kjo në festival Gjirokasës. Babaj në 97-ën ndroi jetë. Në 97-a ishe qamet. Në ato momente që dojtë të shpit, morë birë, më tha mua, mos rri pa vajtë njërë në varët e parve tu. Ata këshin niko me maraz mas. Mirë pa mua më gotishi më këtu. A ju kishte thënë se ku ishte shtëpia, pra se si mund të gjeni kjo? Po. Ju fliste do vesh Gumeniz, mbi Gumeniz, do vesh në Peshan, nga Peshan, në Globoqar, Vasilikua, janë 3 mahallat të Globoqarit. Por ne kemi njerëz të atjetit, se kanë shumë qamë krishter këtu të kunë. Kjo shtëpi, këtu ka pritur shumë qamë krishter nga qamëria. Se vinin, se kur më panë mua në televizor, se ka mos të këndojnë tasin edhe. Këtu, kur mbaron babaj, bëj këngën, moj qamëri, pse porëm konë. Ne bitë e tu majnan, për ti mendojmë. Amanetin e të parve, neve kur nuk e harrojmë. Ta marri vesh bota mbarë që histori kemi në qamë, 80 vjetë me radhë sot, nuk kemi parë do të vëtanë. Në varret e të parve tanë, ku lullet bari shtarë, një lullet duhet mbjell, një komuj duhet i hedhë. Këngën që unë po këndoj e gjithë bota ta dëgjoj, këj vatanë e në takon, do vi koha ta fitojmë. Edhe do vi koha ta fitojmë se s'bënë. Se një kom prishet për një pjesë kohë, por nuk prishet për gjithë një. Këj shekulli jonë. Hajde moj shpirtin më të më fute me këtë malë dhe moj qamëri. E shvatani ku ka karar, ore, ndaj për ti ne kemi marë. Të mari vesh bota mbanë, se këtu kemi neva tanë. Shkove në qamëri dhe është e regjistruar ky episod që ti kërkon shtëpin në një dokumentar të realizuar nga një televizion francez, apo jo? Profesori që thash, Po. muzikologu, do të të shikon dhe emocionet e mia në vendlinje time. Vemi në kufi, nuk patëm pengesa se unë isha me dokumenta franceze, pa ishur me dokumenta nga ambasada franceze. Vemi Kastriz, ishe një Jan Odasho, që këndon Kastri, po ishe plakur, e venim në familjet, që fjala ishte... Mund të mblidhja dhe folklor. Po edhe Jano ka qenë këtu disa herë. Ishte plakur, nga kjo ikim vemi në Gumeniz, nga Gumenisa në Plotare, Plotare prapë është buz detit, Plotare vola. Në Plotare vjen një Pablo Gjima, nuk ishe qam, po ishe qoban, po ishe në shërbim tonin, familjes ton. Unë duke ndenjur atje në Plotare, unë busha, me ja mora këngës në hospital, fara unë për polici, po e se policia në ndite nga mbrapane. E kishë marrë vesh policia që misioni kisha unë. Hajde more lulu more mal të shoka strinë. Pa e kujti jeti, më thama? Reshat Zenelit, Reshat Balos, më thama? Se që duke Reshat Barjami. E këshu i thonë, sa shumë edhe andi. Pa e diti ti kush jam, oza? Po e di ujtër. U jam Pablo Gjima, tha kam qenë shërbëtori juaj. Dhe ju jeni ras fisniket. Sa shumë, këta e thot edhe kënga.
Hajde more ne ku kanë mërzinë. Hajde more mërzinë. E kur jam mera I qëllë me zanë mori. Unë jam a gjepsu. Plak 76 vjeqa ja. Ai e këndonte si që këndoni dikur më përpara. Si që këndojnë qamë. Ai. Hajde more radieli male vil, radieli more bina male vil. Ja I dhe unë. Hajde male vil. Kur e kam kënduar në samër shtetit të unë, kështu, në këtë variant, më thot Leila Golli, drejtoresha dhe Zani Ciko. Do ta bësh ti këtë këngë. Sa tjetër e fat Sulejmani gjallë nuk e bëj këngën e çelës. Pse dhe? Po se bëj tot në mënyrë, po kjo del më bukur kështu sa, e sjell në mënyrë tjetër. E pa ish gjallë. Kështu që unë nuk e bëj dot. Edhe Reshat Arbana tha nuk e bëj dot Muhametin. E ka bërë Muhameti, se isha me enkeledin e ishnju. Por bëjmë këngë tjetër, bëra këngën Bukurit e detit jonë që ka prerëza në Vlorë. Gumanisa me Saranë si lule buzionit janë, qa mëri lule në Balkan, jash I bide tua I nanë. Si e ka tekstin kënga që krijove atë ditë që shkove në shtëpinë tënde, në Çamëri? Aja nuk ishte tekst. Aja ishte një shpërthim emocionesh, se shtëpitë e mia kanë rënë, se janë 124. Edhe ata I kishin thurur, e kishin vendasit, e kishin bërë për bakti. Muret kishin ngelur, Muret kishin ngelur, edhe kishin lidhur me tel, kështu rrethuar ata për stan. Po atje kur vajta unë, atje thashë, atje fillohon, më Çamëri, këto janë kuja. Mos u mundos sepse e kam të regjistruar dhe do ta vendos unë në emision. To janë klithma. Dhe me të vërtet këtu mund të bësh vajtim. Se pse është një gënjësit I madh, Çamëria nuk është e vogël. Çamëria është Kosovë e dytë. Çamëria dhe Presheva nuk e kanë marrë dot akoma atë status që I takon. Γεια σου Οσμαντάκα, ωραία τι λέει παιδιά σου νάικα, ωραία τι λέει παιδιά σου najka. Ka disa të rinj që duan të çojnë vallën e Osman Takës në UNESCO. Vallën? Vallën. Vallja bëhet. Vallja nuk kërkon dhurat në Zotit. A ka një element tjetër të kulturës çame që do të dëshironit që e gjithë bota ta njihte, pra të kishte statusin që mund të marrë në UNESCO? Vallja Osman Takës e meriton, do me thënë, për epizmi që ka, do të quhet I pavdekshëm, ta I madani se si e sholli. Vallën, se është bërë në Çamëri atere, pa atere s'kishte mjetët duara për ta incizuar, për ta filmuar, për ta... Dhe ai do të mbetet I pavdekshëm, ta I madani për këtë punë, se sollin në mënyrën brillante, ai sa të gjitha duan të tyren. Rumania do të tyren, Greqia po e po një, që imja thot Greqia. Pa harron Greqia që e ka Osman Taka, ai nuk e ka... Se edhe greku nuk e mohon dot kulturën çame, thotë valle Çamiko. Këngë Çamiko. Të gjithë to këngë që janë Mori Kondula, Lejmon Naj, që janë,
Robi Rupisaj, dhe këto janë Çamiko. Edhe kur reformuar shteti grek, nga 12 përfaqësues shtati ishin shqiptar. Po. Çamria është nga trevat më të pasura në folklor. Për shumë arsye. Ka këngërim. Do t'i pres kocit dhe të janë 7-8. Po. Do t'i presoj, do t'i pres, do t'i pres e kaci. E këndojnë dhe greqisht të më duket. Po nuk janë greka dhe janë shqiptarë. Kur bëra këngën e Globit, e Miss Globit, unë e duhet Çamrin, më marrin nga Greqia e më thonë, ti je brillant. Atëherë kur iku Miss Greqia. E thosh, duam sot një disk me ty, se ke një zë të papar, i thashëm, plaka i thashëm, plaka dhe, si halit gramofonit, general gramofonit. Po dhe, po e pa që po flisin edhe një gjuhë të nakatos. I thashëm, e di që këti dhe, unë kam një kërkes tjetër. Të bëj unë plaka sa të duesh, ma jep du të Çamrin, ti je fshatar, më tha moj, pas e foli Shqip, ti je fshatar, tha, ik bëj tha laqës, ati e ku po ben. Ma mirë laqës, shumë se sa të shes vatan e pare dhe të mi, amanetin e pare dhe të mi. Po, më kanë arë shumë presione. Këndo, po jo në këtë formë, që të na iritosh ne. Unë se kam qarë kokën fare për këtë punë. Në ashtu dhe thonë të zemra. Po, qamë sot zemra, deri sa të kem frim. Deri para pak orë që bëra vdekjen klinike nga sëmundja, duke vdekur unë bëra këngën e kombit. Alket Veliu, një nga djem brillant Çamris për mua, e derisa do të ketë djem të tillë si Alket Veliu, Çamria nuk humbet. Ai e ka baban gjallë, baba i tij ka lindur Çamri. Ai e di se sa mall ka Gushi për atë vend atje. Edhe më ka thënë që Gjosha Banzeneli. Hajde ta regjistrojmë. Ty të ka pajisur Zoti për këtë punë, prandaj ti je respektuar gjithkohon. Dhe miqtë të Dhe jo vetëm këtu, po kudo në botë, kudo ku ke shkuar. Po, jam shumë i lumtur për këtë, por A i ke ndjerë që të duan shumë? kjo ka një sekret, që unë nuk jam tjetërsuar. Gjithë sekreti qëndron që unë nuk u tjetërsova. Cila është kënga e fundit që ke regjistruar tani? Unë duhet bëj 3 këngë. Një për vete, t'ja kushoj gruas, me ritëm të kërcehet në gjithë dynjan. Kënga fillon ne u liri në vorua, qish kjo e marrë me mua? I them dashuristime. O e marrosur për odrit si hën, po më lajthit ka mandë. E marrosur për lezet, folëm me golë një herë, se më bëre pike vrerë. Zogoj do bënem në krua, të shkosh ti e marrë mi mua. Shkoj e marrë një herë, më bushet shkretën bucel. Të më lash të bukër në fanel. E marrosur për lezet, do të marrë të shkoj mi jetë, shtëpint me bish më halla, plot me djelë me vasha. Të pilli shumë, bëj shumë kalamaq. Dhe kështu që motiv jetë. Ama bashkë shtëpin dhe mim kala, plot me një për e mbesa. Po kjo do ketë një muzikë si do hynë si në 7-8 si në harem. Që të kërcet këdo. Kam bërë një për muzikën, që duhet i bëj këto, muzikë o vëndi shtruar, vetë Zotit ka bekuar, për shqiptarit, je ambar, je Flori Margaritar. Se këta ngelen vish fusan me toka, hajde më fjera kërja. Këtë këngë kanë. Kulmi është këngë e kombit. Ajo do filloj me një, e kemi hedhur qikë zërin të jetë Balili, me udhëzim të Alketit. Ajo do filloj me një rapsodi këshu. Mblidhun, po duhet këtë ta pjesë da beja Eurolegace. Sinen. Mblidhun jetë ku vendojmë për fatin e kombit tonë, për mbar kombi shqiptarë që se durojnë do të ndare. E i dhe mund pëse.
po mledhuni labi. Ku vendojmë për fatin e kombit ton. Për mbarkomi shqiptarë. Pasaj. Amo Shqipëria nën. Amban më moj sa ke qënë. Valë mos e ke harua. Që krahët i kanë shkurtua. Valë mos ma ke haruar. Që shumbit i kanë largu. I takon kohës sëshme. Ajo thot, jo orbir, që duhet të bëjë urele këta. Nuk i ndana na fëmit, ore Kosovën e qëmërin, shumë vajzaje, djelmi shqiptar, konis kostur gostivar, shumë djeme vajza shqiptar, ore presheve malë si jema, dhe... Mos e zbulot të gjithën të këngën. Shko, këtë këngë nuk e bëndot njeri posqevon. Sepse unë ja kërkova jetë Balilit, nuk po bëhe mirë, edhe mjafton të jetë emri Shaban Zeneli teksi, e ta bëjnë tjerë. Edhe unë shpesoj që Zotit të më fali jetë, që ta bëj, se në fund i them. Ne i duhem fqinjët tanë të mirat liga, po fqinjët tanë duhet të dinë se sa është shqiptaria. Jemi kombi mi vjetër në Europë e në Balkan. Daj ne nuk e meritojmë në 6 shtetet ndarë. Jemi në 6 shtetet ndarë, Europë shëroj plagët që edhe në kombi shqiptarë, një shekullet sa për para në copa në këndarë. Buzionit Adriatikut, s'ka mundësit jemi ka që pak. Ndaj, ne nuk durojmë dhe të më në copa të ndarë. Unë jam një këngëtar zëmre. Më buron nga shpyti që këndoj për Shamrinë. Këndroj se kam detyrim. Deri dje e pëlqeja, sot e quaj detyrim. Sepse nëse unë jam gjallë edhe nuk jap kontributin tim, atëre që në tradhtar i amaneteve të prindreve tanë. E kemi amanet Shamrinë. Edhe mua më vinë shumë miqë, edhe ju brezeri, meni mi shpatla një ngarkesë të tillë. Po ne kemi më të thjeshtë, se ju e keni bërë edhe në një kohë kur të thoje që jam çam, ishte e vështirë. Pra se të Mesekos, ne na paragjykoj gjithme. Po kjo nuk është fajt çamre. Edhe e kanë shumë gabim, kjo është gabimi më fatal që ka ndodhur në historinë e Shqipërisë të epokës Enver Hoxhës. A ishte e vështirë në atë kohë që të Shumë e vështirë. shkoje në festivalet Gjirokastrës? Shumë e vështirë. Festivali Gjirokastrës dhe hapi i madhit e i Madani Ramet Pas, miku e kolegu im, i dyti Refati, i treti jam unë. Njëre me shaka i themi i tretin bronz, unë tretëm kollaj unë. Bëj shaka me këta këngëtarët e tjerë. Prap gjete një film të kohës komuniste për të shpjeguar. Po presi, po nga ajo epokë po vim, i tretin bronz. Ja, do kemi një të katërt neve në këtë tranzicion? Për mua do ishte lumëturi. Unë do të ikja nga kjo bot i lumëtër, po të gjeja një të katërt. S'kam konkurentun. Kur s'kam konkurent, fillon mendjematësia, fillon... Kjo të bën egoist. Të bën egoist, po ti nuk e ndryshuar fare. Ju nuk keni ndryshuar në gjithë karrierën tuaj, sado egoizëm mund të kenë ushqyer të tjerët. Keni betur po aq e thjesht sa të na prisni sot në shtëpi e të diskutojmë për shumë çka. Unë të falenderoj vërtet shumë për këtë bisedë. Ishte kënaqësi shumë e madhe që të njoha nga afër, edhe që më zbulove kaq shumë gjëra që Ju nuk e mendoni dot sa i lumtur jam unë. Je një libër për mua sot. Je një libër edhe një Unë jam shumë i lumtur për ju dhe uroj me gjithë shpirt të keni shëndet të plot edhe shëndet në tru, në mendje. Se njeriu duhet jetë me shëndet plot në mendje njëherë pasaj në tjerat. Tjerat ribarohen, truri nuk ribarohet. Sepse në Qamëria ka nevojë për ju. Ne do t'ikim. Se dhe atje ku vajta në kuvendin e verior, për Qamërinë vajta. Ai. Veç nësë mundo. E kam në zëmë. është bërë barbarizm tek ne. Edhe nga informacionet që kam unë, ju të qaj unë batë ullëri. është bërë një shko, nuk e kuptoj dot se çfarë njerëz janë këta që të vrasësh gruan me bajonet, të qash barkun të vrasë fëmijën në bark. Kjo edhe kafsha nuk e bënte. Që është kafshë mishgrase.
Këta janë, ka ndodhur çudia tek ne. Kam të drejtë më shi, jo si të belot, po të ulëri. Ka ndodhur pa diskutim, vazhdon të ndodhë edhe me faktin që pikërisht ato fëmijët vegjël dikur nuk shkojnë dot në shtëpinë e prindërve të tyre, në shtëpinë ku kanë lindur, në shtëpinë e gjyshërve, edhe kjo vijon të jetë një brengë e madhe e çamërisë. Kështu që Kjo është me prekshme akoma, se çfarë kam unë me të partë e mi. Unë duhet vete, ai më qepet nga mbrapa nuk më lë. Unë duhet këndoj njërë në sarajat e mia. do t'ja marrim këngës, vetëm se nuk dua që të mundohesh më, edhe dua vërtet them shumë faleminderit. E di që është dhimbje e madhe, po unë nuk dua të mundoj më fare dhe nuk dua që ta shoh këtë kreshtim. E vërteta në gjendjen që jam është sakrificë. Pa inshallah bëhemi mirë dhe ja bëjmë prapë fort. Do bësh edhe do gjejmë edhe një që pa diskutim mund të jetë trashëgimtar i juaj. Asnjëherë një lloj si ju. Faleminderit shumë edhe shikuesve të Çamikos. Shihemi të premten tjetër në orën 20:00.